Përshëndetje, jam Ornella, jam shqiptare, kam 17 vjet në Itali. Jam martuar, kam një vajzë, 11 vjeçë. Sinqerisht nuk punoj gjithë vitin, punoj vetëm gjatë muajve të verës. Nuk është diçka shumë e bukur personalisht për veten time. Shpresoja që të gjejë diçka më të mirë, më një punë më serioze. Shpresojmë, mundohem dhe unë që interesohem për këtë, por nuk është shumë e lehtë. Vitet e fundit nuk ka shumë punë këtu në Itali. Megjithatë, edhe pse ky është realiteti, Italia për mua ngelet një vend shumë i mirë dhe i rehatshëm për mua dhe familjen time në këtë moment. Faleminderit, ju përshëndes. Përshëndetje të gjithëve. Më quaj Manjola, vi nga Shqipëria. Kam lindur në Lushnje, pa vendi im original. Kam vite në Itali, kam ardhur me bashkim familjar, kam dy çuna, vazhdojnë në shkollë. Unë për veten time punoj, si thonë, gjysë dite, jo më shumë, para dite me punë të shtëpisë. Mbas dite shkoj ato 2-3 orë në punë. Them të drejtën, nuk gjendem keq në Itali, por nuk bëj zanatin që unë kam mësuar, që kur kam studiuar. Për fat keq, kjo është një periudhë e vështirë, jo vetëm për Italinë, por për të gjitha vendet e Evropës. Është një krizë e përgjithshme, kështu që shpresojmë të kaloj. Shpresojmë të kaloj, megjithatë, unë në Itali gjendem mirë. Le munizioni, il cinghiale, dove è andato? Il cinghiale attacca il padre, non c'è Ornella. Marco urla e corre verso il padre, ma il cucciolo del cinghiale si muove verso Marco. Il padre non ha ucciso il cinghiale, ma non è arrabbiato. Il padre dice: io mi appoggio alla tua spalla.